nxën duke kopjuar. Në afatin e parë, nuk arritën të kalojnë testin e maturës shtetërore, por që në këtë afat, gjasat janë më të mëdha për ta bërë një gjë të tillë. E kjo jo për shkak të përgatitjeve që kanë bërë, por për shkak të mundësive më të mëdha që patën për të kopjuar. Nxënësit falënderuan administratorët të cilët u treguan zemërgjerë me ta e i lejuan që të kopjojnë. E pranoj, kena kopju, po shiqër plofa u ka një mirë, do me thonë su kanë shumë i rrept, edhe me rëndësi kena kalu mirë. Me të filluar shpërndarja testeve të nxënësit, shumë shpejt filloi edhe shpërndarja tyre në rrjete sociale. Familjare e shoqëri u mblodhën së bashku për të gjetur përgjigjet e sakta të pyetjeve. Nxënësit u shprehën optimist se në këtë afat do të kenë rezultate më të mira në test. Shkaluën test? Super. A ke pyetje të vështira? Jo, hiç. Gjithë shka kanë rregull. Stafi ka super. Mirë po se në këtë provim pati parregullsi e mohuan administratorët. Jo s'ko vërejtje, gjatë mbajtjes testit më ka pas vërejtje. Po krejt, telefonat i ka ndërzu, kur gjithë s'ka pas penges në drejtje. Deri tash, asë një problem. Edhe pse më simulon sa do më njën në grevë, natërysh që për testin e maturës ka nërë që, edhe asë një nuk më dhe. Ndërka që nga Ministria Arsimit, kanë thënë se si pasoje kopimit, 15 nxënës janë larguar nga qendrat e testimit. Testin e kam fëtëra fundi, sa nxënë të kanë që drejtë e sociale. Në po sitë e test, shumë pak ka porë ndike maj kopim. Dhe të shumë pak nxënë se kam përdoar telefonin. Pas me të njërgu për testit të për qendrës, për shkak të dërimi telefonit, kurse shumicën e qendra për testit ka shku gjithë që kanë regun. 5.084 maturant ju nështruan të shtunën a fatit të dy të provimit shtetror në 59 qendra të testimit në Kosovë. Rezultatet e afatit të dytë të provimit shtetëror të maturës më së largu pritet të shpallen në 7 shtator.